Kjo është pamja që të ofron të Turci para ditën e sotme, një numëri kufizuar makinash në qarkullim dhe pak kalimtar në lëvizje. Qeveria vendosi më herët që dita e hënë, 21 mars, të jetë pushim për të gjithë administratën publike të bashku me të martën që përkon me festën e Novruzit. Këshilli i ministrave arsyetoi që meqense fundjava dhe marta janë ditë zyrtare pushimi, të përfshihet edhe e hëna si e tillë. Kreu i qeverisë, Edi Rama, tha se kjo do të bëhet njëkohësisht për kursim të energjisë, pasi për 4 ditë radhazi institucionet publike nuk do të shpenzojnë energji elektrike. Nga ana tjetër, kryeministri e cilësoi këtë fillim jave edhe si ditën e lëvizjes pa makina për të kursyer karburant. Dhe duket se dursakët e kanë përkrahur nismën. Qyteti ynë sot ka qenë i përgjumur, me lëvizje të kufizuara që për një arsye ose një tjetër i kanë boshatisur rrugët, duke zgjedhur të shëtisin ose të shijojnë një kafe me njëri tjetrin, në pritje të së martës që në kalendarin e festave rezulton ditë pushimi zyrtare.